për turizëm janë shtuar me shifra 2-3 fish. Dhe kjo ka bërë që të ekuilibrohet jeta e banorëve të zonës. Dhe kjo ka bërë që të rriten çmimet e apartamenteve, qirat, të rriten çmimet e produkteve në përgjithësi gjatë sezonit. Por mos harojmë që turizmi është një nga të ardhurat kryesore të Evropës, nuk është një industri e parënsishme, dhe po ekuilibrohet në mënyrë të tillë që ekspertët thonë mos kaloj numrin 4 turist për një banor, sepse kjo pasaj krijon probleme, ka zhurmë, ka, domthonë nuk është vetëm çështje e rritjes së çmimeve, por krijohen dhe disbalancimi midis njerëzve të zakonshëm që bëjnë një jetë normale dhe duhet të çojnë shpejt, të shkojnë në punë dhe turistëve të cilët rrinë pa gjumë, bëjnë zhurmë nëpër apartamentet, janë të dhunshëm dhe probleme të tjera në përgjithësi. Por e rëndësishme është kjo, domthonë që këtë mund ta rregullosh nëpërmjet ekuilibrimit të çmimeve dhe po marrim Barcelonën meqense është problemi. Si vjet pati probleme nga rritja e çmimeve gati 30%. Çmimi mesatar vajti deri në 180-190 euro nga 150 që ishte para disa vitesh dhe kjo krijoi problem. Hotelet u zun me masën 85%, pra një rënje gati 5% në krahasuar me një vit më parë apo disa vite më parë dhe sigurisht kjo do ndikojë pasaj ke punësimi, ke të ardhurat që do marrin qoftë edhe bashkitë për t'i kthyer në shërbime. Kështu që është një ekuilibër që do kujdes dhe prandaj bëhen strategjitë për t'u përgjigjur. Jemi në larg strategjive të mirëmenduara sa i përket akomodimit strukturave hoteliere, pjesës punonjësit, pjesës menaxhimit, pra pjesës pastrimit, pjesës së pastrimit të hapësirave të përbashkëta apo edhe plazheve publike e private. Ne nuk kemi vujt në njerë për strategjit. Strategjit i kemi bërë shumë të mira. Problemi është ke zbatimi. Lëvër dëshiruar pëste. Pra ne që nga 92-93 strategjit po thuj se i ka financuar Gjermania, shteti Gjerman. Edhe kjo që po bëhet është një strategji me ekspertët më të mirë. Puna është që ne duhet të zbatojmë ato cilët strategjia përcakton dhe na vjen mirë që grupi ekspertëve është nga më të mirë që ka bërë strategjinë e Malitzi, Kroacisë, që tani po kthehen lider. Nuk e di sa do arrim ne të zbatojmë. Mendoj se strategjia duhet të jetë jo 7-vjeçare, 6-vjeçare, sepse sigurisht duhet parashikuar më gjatë. Vetëm të fillosh një turizëm elitar, për shembull, do 6-7 vjet që ti të përgatitesh, sepse turizmi elitar nuk ka lidhje me një hotel luksi se ngatrojnë njerëzit, ka të bëjë me destinacionin elitar. Pra pa krijuar një destinacion që të ketë, po themi, eksperienca unike, restorante unik me marka të njohura, porte jakte, mbas ngrihet kjo infrastruktura atëherë. Po më janë menduar si strategji, por sa vërtet do janë të aksesueshme dhe do ta thithin vërtet turistin elitar që zbarkojnë në brigjet tona në një kohë që me atë lloj pagese, me atë lloj mbase shërbimi, po që ha diskutim tjetër, mund të vizitoj ishujt e Greqisë, megjithëse kemi afër jugun e Italisë. Ne nuk na mungojnë resurset për të krijuar zona të tilla. Problemi tek ne është sa konsekuent jemi ne për ta kthyer destinacionin që flasim në këtë dimension. Pra ti mund zbresesh nga aeroporti i Rinasit, po për të shkuar ke Melia, grup për shkakun mund duash edhe 2 orë ose 3 orë. Një turist elitar nuk mund të pranojë që të rritë 3 orë nëpër trafik. Po marr shembull thjesht, ëh. Pa leqë që ai duhet të vijë me linja direkte, duhet të ketë një port jaktesh, të marrë të ankorojë jaktin, të shpëtizojë pasaj po themi produktet e tjera turistike që ka rajoni. Mirë është që ne të fillojmë dhe të avemë si një kërkesë të rëndësishme bërjen e turizmit elitar. Jo fokusi gjeverisë shqiptare, por do të shohim se në cilën periudhë afat gjatë mund të realizohet për te, pra për post investimeve që janë bërë, po bëhen dhe do bëhen. Por për ta thithë dhe për të krijuar këtë lloj strategjie besoj do të jetë, do të has disa vështirësi. Sigurisht që ka vështirësi. E rëndësishme që ne duhet të fillojmë dhe nuk duhet i zëm
vëndet e rëndësishme, ose më mirë resurset e rëndësishme me vila dhe apartamente për imobiliare për t'i banuar, duhet urgentisht ta blokojmë të lloj zhvillimi dhe ta kthejmë turizmin e jugut, për shembull, në një zonë elitare, duhet ndajmë zonat e rekreativitetit, pra ti nuk mund të kesh një Green Coast, po themi, me vila elitare dhe të kesh muzikë që të dëgjohet deri në llogara, domethënë nuk shkojnë, nuk bashkohen pra bashkë. Duhet ndarë dhe gjithë bota ndanë. Do të shkosh për disco, shkon Ibiza, rri gjithë natën pa gjumë, çon nesër mjes, po duhesh mos u la fare. Domethënë duhet të ndajnë këto zona dhe sa më mirë të bëhen këto, cilat nuk janë çështje bashkisë, këto janë politika shtetërore, cilat do thuash, këtë zonë do ta kthej në Saranën, do ta kthej ose Ksamirin, do ta kthej në zonë për rinin, për generatën Z. Atëherë gjithë infrastruktura po vendoset funksion të asaj fizikë. Kto, nuk mund të shkosh me fëmijë të vegjël, ndërkohë që aty gjithë natën buçasin muzika. Domethënë janë ca gjëra që duhen përcaktuar që në strategji. Problematika kryesore që haset sot në rang kombëtar vjen për këtë tare, por jo vetëm, është edhe punonjësi kualifikuar, të rinjtë që zgjedhin të largohen, ndonëse janë të kualifikuar, për të ndryshuar skuadrat, grupet, menaxherët, kamarierët, kuzhinierët dhe jo vetëm. Sa vështirë është që për një sezon të bësh gati një grup të ri pune për çdo lloj strukture? Ndoshta kriza më e rëndësishme që ka ardhur në botë është menaxhimi i shërbimeve, rritja e kostove të tyre dhe kjo duket në të gjithë sferën, kur i mungojnë Gjermanisë, nuk diskutohet vendeve tjera. Shqipëria ka një problem që lidhet me sezonalitetin e lartë. Pra, në rast se ti ke një sezonalitet të lartë, në 3 muaj vin 53% e gjithë turistëve,